alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, paqja dhe të mirat e Allahu Gjellëshanuhu qofshin bi të gjithë ju që jeni duke në ndjekur. Falenderojmë Allahu Gjellëshanuhu për të gjitha të mirat që Allahu na i ka dhanë. Salavatet dhe selamet tona, ja dërgojmë dashurisë e zemrave tona, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallem, familjes e ti, shokëve të ti, edhe të gjithë atyre që e kanë ndjekur, janë duke ndjekur dhe vazhdojnë të ndjekin edhe më të tje, rrugën e pejgamberit aleyhi salatu wa salam deri në ditën e gjykimit. Të nderuar shikues, jemi në prag të iftarit, dhe ne takojmë edhe sonte me programet tona, në kuadrë të miftinisë bashkësisë islame në qytetin tonë të Tetovës. Jemi në muajin e bekuar të Ramazanit. Çdo ditë në këtë muaj e kalojmë duke u kënaqur me tmirat e shumta që i ka ky muaj nga ana e Allahut Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellalu. E vërejmë se në këtë muaj me ndihmë të Allahut Gjellëshanuhu njerëzit i kanë shtuar ibadetet dhe adhurimet e tyre. E dim se ky muaj veçohet me adhurime shtesë. Zatën sonte me leje të Allahut Gjellëshanuhu, tema jonë do tjetë pikërisht adhurimet në muajin e bekuar të Ramazanit. Iftuari jonë sonte, i cili do të na flasë për këtë temë, është hoxha jonë shumë i nderuar, referent i arsimit pranë miftinisë bashkësisë islame në Tetovë, Idriz Efendi Idrizi. Hoxhi i nderuar, mirë se erdhët përsëri në emisionin tonë. Mirë se u gjeta, unë pikrisht do të kësha fillu me një lutje, lusë Allahun Gjeleshanu të gjithë ata agjerusit të cilët të kanë krirë këtë obligim gjatë ditës sotit, ishala Allah të pranoj dhe kabur të boje, edhe ti shpërblim e shpërblimet e veta që kam madreja ti me Gjenetul Firdaus. Si ashtu që edhe ju e përmendet, muaj Ramazanit është muaj me të vërtet ku Allahun Gjeleshanu e ka vlerësu dhe ka cilësu, po bile është edhe i vetmi muaj cili përmendet me tekst të veçantë të Ramadan. Ku në Kuranin famlar, Allahu Gjeleshanu thotë shahru Ramadan, e ledhi unë zile fihi lë Kuranu, huden lin nasi vë bejinat minë lë huda vë lë furkan. Do thotë se muaj Ramazani ta, muajnë të cilin Allahu Gjeleshanu ka filluar zbritje Kurani Kerimit, ashtu që unë sa i përket gjatë këti muaj të Ramazani të bekuar, musliman të me të vërtet në bastë të veprinë si pas porosive të Allahu Gjeleshanu dhe asa që Azreti Pejgamberi alayhi salatu ve selam ka urnuar. Allahu Gjeleshanu në Kuranin famlar thotë, vë ma khalaktul gjinne vel inse illa liya'budun. Që dhe thotë e une nuk i kam krijuar njerëzit dhe gjinët vetëm që ata të bëjnë i badet apo të madhurojnë. Që dhe thotë e një ajet tjetër në kontekst të këti, Allahu Gjeleshanu thotë wabu të rabbeke, hatta i ati e këll jekin. Që dhe thotë i badeti vazhdimisht gjatë jetës besimtarit të cilin Allahu Gjeleshanu i ka dhuruar jetë, a i duhet të jetë gjdo herë dhe thotin në rrugën Allahu Gjeleshanu dhe gjdo herë duhet të adhuroj Allahu Gjeleshanu. Po pikrish gjatë këti muaj të bekuar dhije se i badetet apo adhurimet e dheshtohen, po une për këtë do të kisha citu apo thonë një thonjë të Azreti Pejgamberit alayhi salatu ve selam, ku apo ditën e fundit të muajit Shaban, Azreti Pejgamberi alayhi salatu ve selam mbajti një fjalim ku ju drejtu, dhe thot e shokve dhe gjitha ta të cilët ishin prezent duke thonë, fekale Resulullahi a.s. kat edhellëkum, ja ju nasu, kat edhellëkum sharun adhimun. O ju njërës, thot, u anshafrua, thot, një muaj, me të vërtet, muaj shumë i matë, shumë i bekaqëm, fihi lejletun kherum min elfi sharin. Edhe vazhdon aditi për Amerit alej selatu e selam duke nëmruar të gjitha ata begatit, ata të mirësit që Allahu Gjeleshanu i ja ka dhurua umetit të Muhammedit alej selam për hirë të këti dhe thot e muaj të shenjë. Ashtu duke filluar këtë muaj besimtari duhet unë ashtu si ishte në fillim tema adhurimet dhe sa më tepër duhet të bëje këndimin e Kurani Kerimit. Dhe thot e tjetë e ashtu i lidhërt me fjallën Allahu Gjeleshanu,
ku me siguri dihet edhe ma herët e kina ndëgjuar se Allahu Gjeleshanu në përmjet Gjibrilit, a.s. gjatë muajt të Ramazanit për Amerit a.s. tër Kuranin ja ka përsëritur, që dhe thote një prej adhurimeve kryesor gjatë të këti muaj është dhe thote lezimi sa më tepër i Kurani Kerimi që të mbrihet e shkalla e lartë e besimit apo shkalla e lartë shpirtrore të Allahu Gjeleshanu. Ashtu që unë do t'i përmendi këta me kështu në formë të shkurt pasi edhe koha shka kuj kohës dhe me thërështi konfizuar nuk në mënëson e që të zgjerojna pas kësaj në bas të hadithit të cilin do t'a lexoj edhe do t'a bëjnë komentimin hadithit për Amerit a.s. pas kësaj vjen thot për Amerit a.s. thot shëhrun gjallë Allahu si amuhu feridetun do thot e një muaj të cilin Allahu Gjeleshanu agjerimi, gjatë këti muaj është edhe obligative, do të të obligim bajtja e Ramazanit, bajtja agjerimi, gjatë këti muaj të Ramazanit është një prej atyre të cilve adhurimeve, ndoshta pikrish Ramazani është këtu e ka, do të të edhe qëli, edhe nga kjo veqohen nga muaj të tjerë për agjerimin të cilin e bëjmë për hirtë Allahu Gjeleshanu dhe është obligative dhe është kushtë prej kushteve të islamit, ashtu që pa këtë kushte dhe nuk plëcoat islami. Për thashtë se nuk do të zgjerohemi, do të përmeni vetëm shkurtimisht, disa dhe tote pjesë të adhurimi që do t'i bëjë besimtari, apo muslimani gjatë muajt të Ramazani Shërivit. Gjithashtu është falja përveç për Amerja Leselatu e Selam thotë, një besimtari cili gjatë ti mujtë falën na file namaz, dhe thote namazet të cilët janë vullnetare, të ka Allahu Gjeleshanu gjatë ti mujtë numrohen si me kri, dhe thote shkallën apo deregjën e farzit, e obligimit. Ashtu që veqohet vetëm mujtë Ramazanit me këtë, dhe thote, mund të mblerë dhe me këtë durat mirësi të cilën Allahu Gjeleshanu e ka pregatit për umetin e Muhammedit a.s. Vajzdonë, thëtë, për Amerë a.s. thëtë, ata të cilët e krinë farzin, ata obligimet që e në ditore që e ka urdhruar Allahu Gjeleshanu, enkas për muslimonët, apo për besimtarët të cilët këtë obligim e krinë numrohet, Allahu Gjeleshanu i numrohet si me kri 70 farze, apo 70 obligime që dhe thëtë, është, mund them një dhurat shumë, apo një mirësi e madhe, për besimtarët, për hirtë të për Amerit a.s. ne që jena e umeti ti. Bile këtu dhe të kësha përment një thonje të Hazreti Musës, i cili thotë se e dije se zdo dit me Allahun Gjeleshanu ka bë kanimi e një fjallë, apo kanimi e një këshil, i ka pranuar në kodrën Turisina, dhe një dit për ditve në formë i e dhe thote ka kërkuar për Allahu Gjeleshanu a ka ti tregoj se a ka dhe një njëri matë afërm që dhe thote është se une që jem me ti jarab. Allahu Gjeleshanu i thot po thot do të dërgoj thot një umet, një pejgamber gjithësisht, umetit ati do t'ja obligoj mujnë e agjerimit, mujnë e Ramazanit do t'a agjerojnë, gjatë kohës i iftarit atire agjeruusve dhe thote ata ajumet, ata pjestar të Muhammedit, për Amerit fundit, do t'jen ma afer të unë se sa jeti Hazreti Musa. Që dhe thote ne me dë vërtet të onë privilegj shumë i matë, edhe ndej edhe unë kisha, dhe thote, me përmenë se përveç agjërimit, besimtari duhet edhe faljen e nafileve që i përmendëm, po bile edhe lutjet, namazin e taravis, i cili është një prej namazeve të cilët për Amerit a.s. vazhdimisht e ka falë, edhe sahabet e kanë vazhdu, dhe thote, deri dhe thote, deri ditën e sodit. Andaj, i bëdetet apo adhurimet të cilët duhet t'i krinë besimtarët gjatë këti mujtjen të shumë lojshëm,
Mirë po është interesant se adhurimi i cili duhet të bëhet më tepër është edhe duaja, lutjen të cilët Allahu Xhëleshanu edhe kërkon prej neve që të bëjmë dua, lutje, se lutja do thotë është një, mund të them, ku bile pejgamberi alayhis salam në hadith thotë el-dua mukhul ibadati. Lutja, duaja është do thotë troni i adhurimeve. Kur jemi tek muaj Ramazanit, edhe në qofë se i referohemi ajdit kuranor, ku Allah Gjellëshanu urdhron muaj në Ramazanit, në fund thot, agjeroni me qëllim që të arini gradën e devotshmërisë. Nëse arjet gradën e devotshmërisë, brenda muaj të Ramazanit bëhet fjalë për një fitore shumë të madhe në jetën e besimtarve. Nëse shojmë historinë islame, do të shojmë se pengamberi Alehi Selam, gjatë muaj të Ramazanit i ka korur fitoret historike. Këto fitora kanë mbaruar vetëm në kohën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, apo besimtarët cilët dëshirojnë fitojnë diçka, kanë mundësi sa herë që të arrijnë muajin e Ramazanit të arrijnë fitore të tilla, dhe për çfarë fitore bëhet fjalë? Është interesant se muaji Ramazanit, ashtu edhe ju si e përmendët, edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam, është një luftë gjatë këtij muaji që besimtari më tepër mund të thotë të dalë fitimtar ndaj iblisit apo shejtanit, gjallit të mallkuar, i cili gjatë këtij muaji ka hadithe të cilët nuk na lejon koha të përmendim, se gjatë këtij muaji shejtani do thotë prangoset apo veprimtaria e shejtanit, gjallit do thotë është i kufizuar. Andaj besimtari do thotë permanent është në luftë kundër gjallit, kundër do thotë iblisit të mallkuar, duke luftuar veten e vet, do thotë duke larguar ata veset të cilët nuk përputhen me, do thotë, me parimet islame. Mirë po, gjaki muaj është ashtu që edhe ju e përmendët, tash muaj i fitore, ditëm, po, fitore të mëdhaja, si në kohën e pejgamberit alayhis salatu vesselam. E di mirë se pejgamberi alayhis salatu vesselam fitoret më të mëdhaja i ka kor, do thotë, gjatë muajt të bekuar të Ramazani Sherivit. Njënën për atire është edhe lufta e Bedrit, e cila u zhvillua ditën e 17, ku me të vërtet është një luftë të cilën Allahu Xhëleshanu ushtrin islam e nxjerri në si përfaqen e tokës, që do thotë është luftë e cila prej adit, do thotë, luftë e cila bëni dalimin mes të vërtetës dhe të pavërtetës, luftë e cila, do thotë, e padresin e zhduki, dhe të luft e cila ignorancën e zhduki, është pikrish lufta e Bedrit. Këtu nuk dhe të ndalena për luftën e Bedrit, me sigurit dhe të kese dikush tjetër, cili në detalje dhe të spjegu e spes, po, temë speciale, por është interesant të përmendim se pejgamberi alayhis salatu wasalam, përveç luftës e Bedrit, e kena edhe qlirimin e Mekës, do thotë, i cili ka ndodhur në vitin e 8 të Hijri, në ditën e 20 të muajit të bekuar të Ramazanit Sherivit. Është interesant se e vetme, do thotë, fitore apo çlirimi i Mekës numërohet luftë apo çlirim i cili nuk është derë gjaku, do thotë, luftë e cila nuk ka krisë edhe një plumë nuk kanë shkepur, që do thotë, pejgamberi alayhis salam ka pas kujdes, do thotë, në mbrojtjen, do thotë, e mos bët padresi trazirave, ashtu që edhe dim se ardhja pejgamberit alayhis salatu wasalam kur hin në Mekë, dihet se çfarë si vepron, do thotë, veprimi hazreti pejgamberit alayhis salatu wasalam është modestia e papërshkruar, sikurse edhe modestia para pejgamberit alayhis salam hazreti Jusufit me vlezet e ti, të cilët va fali, ashtu edhe pejgamberi alayhis salatu wasalam, ishte ai i cili, do thotë, në fund ju fali gjithë atyre të cilët, edhe pse bën torturime të ndryshme, presione, bile edhe, do thotë, masakër ndaj sahabeve, shokët pejgamberit alayhis salam, ku dihet se edhe i detyruan të bëjnë emigrimin apo hijretin prej Mekës në Medinë. Mirë po, islami çdo herë, do thotë, është interesant se në islam nuk ka luftë për të kupu, islami gjitha luftët që i ka bo për të shliru, do thotë, si thotë edhe vetë Hazreti Omeri, ne, thotë, jena popull, të cilët i kina bërë luftët për të liru njerëzit nga robria e njerëzve në robria në Allahu Xhëleshanu, që do thotë,
nuk ka në këto, do thotë, vend që dikush të akuzojë Islamin që bën, do thotë, i robëron njerëzit, po përkundrazi, robët të cilët kanë qenë të robëruar me ardhjën e Islamit, do thotë, ata janë shliru. Këto do të përmendi edhe luftën të cilën ka ndodhur në luftë ajn Xhalutit, e cila luftë është, do thotë, luftë të cilën e ka mbu në kohën e Memalikëve, sunduzve të Islamit në shekullin e 6 apo mes shekullit 6 edhe 7, të cilët në këtë luftë, do thotë, ka qenë dita e 24 e Ramazanit kundër tatarëve apo mongolëve, kanë qenë një fitore shumë të madhe, e cila edhe ajo numërohet prej fitoreve të rëndësishëm. Kjo luftë ka ndodhur, do thotë, afër Nablusit në Palestinën e Esodit, që dhe se këtu do të kisha përmend se 99% apo si thotë edhe vetë pejgamberi alayhiselam, Palestina është djepi i pejgamberëve, do thotë shumicë pejgamberëve, do thotë lindjen e kanë në Palestinë, që jep me kuptuar se Palestina, do thotë, është një vend i cili dhe ai i takon me vlerë të veçantë, me vlerë të veçantë ku kanë kusi sherifi i cili vend edhe u takon, do thotë, besimtarëve islam. Është interesant këtu të përmendim ne se në vitin 625 muslimanët e pushtojnë apo e shlirojnë edhe Endelusin apo në që sot quhet Spanja, në këtë, do thotë, mund të them këtë shlirim të cilin e ka bërë komandanti i njohur Tariq ibn Ziyadi me një ushtri super moderne të asaj kohës, arriti që mbrenda 8 ditëve të marrë edhe Spanjën, do thotë, të bëjë të kthehet edhe dhe se Spanja më tepër se 900 vjet ka qenë, do thotë, shteti i cili ka frimuar në Islam. Unë këtu të kisha përmend me siguri se shiqosit tonë është interesant të përmendim se në vitin 920, si pas Hijretit, kështu që dita e 26 Ramazan, do thotë, udhëheqjen e Sultan Suleiman Kanunit, Beligradi i sotit, do thotë, është çliru, do thotë, që edhe kjo ka ndodhur gjatë muajit Ramazanit, unë mendoj se dikush me siguri e din në historia islamik të si ka qenë kjo, po ata me muslimant në nën hudheqen e Sultan Suleiman Kanunit, afër një afe kanë rethu Beligradin, edhe më në fund është dorzu, dhe thotë ushtria sërbe, ashtu që muslimant hinë edhe shlirojnë edhe advent edhe ati edhe falin ditën e gjumon, falet edhe namazi gjumos në qytetin po Beligrad, që dhe thote thash se në fillim unë nuk dhe të kena mundësi të zgjerojmë detajisht, po të nëmrujnë të gjitha fitoret, po fitoria me madhe që duhet besimtari të bëje gjatë këtim ujë është, po ashtu si e përmeda në fillim edhe fitoria kundër djallit, kundër shejtanit, kundër epsheve të cilët dhe thote gjdo një rritë, dhe thote i ka në vete, bile pejgamberi alayhiselam dhe të përfundoj thote me një hadith se gjdo një rritë ka në vete nga një shejton, kërë e ka impjet për Amerin a.s. ja Resulallah, edhe ti ka thonë po, edhe onë mirë po, ati që ka pas apo gjalli që ka qenë të për Amerin a.s. Për Amerin a.s. thotë ki, thotë nuk ka pas funksion, jo funksion, po ka qenë i dorëzumë, nuk ka mund të din të funksionohet si kur se funksionohet të ne. Tek të tjeret, andaj, ki muj është muj cili me të vërtet muslimani duhet mundohet sa ma shumë të bëjë, dhe thote, një sakrifice dhe të mundohet të largohet nga veset ata të cilët nuk i takojnë të tiket muslimani apo besimtari muslimani. Hoxhë, bashkarisht lusim Allahun Dhul Gjelal që Allahut ne mundësoj që të jemi sa më aktiv në gjatë muajt Ramazanit në adhurime dhe inshallah Allahu Gjeleshan në mundëson që të fitëm edhe ne fitoret në dhaja mbrenda muajt Ramazanit. Inshallah, lusëm Allahum dhe shpresëm që inshallah të realizohet. Amin, amin. Hoqë falemderit që ishit edhe sante me ne, lusë Allahu Gjeleshan në që Allah të ishë probleme gjennetul firdaus për kohën dhe mundi që e dhatë për këtë program. Amin, bashkarish gjithë në shpërbetis. Amin. Që kësë të ndëruar, kaqë për sante. Të mundohemi që
të shfrytëzojmë këto ditë numëruara nga ana e Allahu Gjellëshanu. Nëse në program në u bëmë dije se adhurimet që i bëjmë brenda këti muaj nuk e kanë shpërblimin e njëtë si kur adhurimet që bëjmë jashtë muajt Ramazanit. Andaj të mundohemi që sa më shumë të shtojmë ibadetet dhe adhurimet tona. Të mundohemi që sa më shumë të lusim Allahun Gjellëshanu për nevoja tona që i kemi në dunja. Të mundohemi që sa më shumë të jemi të pastët gjatë ditës derisa jemi të agjëruar nga veprimet tona jo të hishme që mund të ndodhin si pasojë shoqërisë që na motivon në aspektin negativ dhe të krijojmë qëllime të mëdha që të arrijmë gradën e devotshmërisë e që është qëllimi final i muajit bekuar të Ramazanit. Ju lutem mbrojtjen e Allahut xhallashanu. Lut Allahun të pranojë agjërimin e kësaj dite. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.